Përshëndetje shkuas të nderuar me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Ka mbetur vetëm edhe një javë, më konkretisht të renëntori për votimin në zgjedhjet e presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kandidati republikan Donald Trump dhe sfiduesi i tij demokrati Joe Biden po përpiqen që të inkurajojnë mbështetësit e tyre dhe përmes fushatës të ndikojnë tek votuesit e pavendosur. Dy kandidatët për president po kërkojnë të sigurojnë një shumicë prej 270 votash në kolegjin zgjedhor prej 538 antarësh. Sondazhet e fundit tregojnë për një përqit të Bidenit përballë Trumpit gjithnjë. Sipas sondazhit, rreth 5% të votuesve ende nuk kanë vendosur se për kë do të votojnë. Në 50 shtetet amerikane dhe kryeqytetin Washington deri më tani kanë votuar mbi 57 milion votues. Të dhënat tregojnë për një pjesëmarrje rekorde në mbar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kush do të fitojë zgjedhjet e 3 nëntorit në kandidaturën e dytë të Trumpit dhe të tretën të Joe Biden? Çfarë fushate presidenciale u zhvillua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Cilat tema dominuan në fushat? Cilat janë pritjet nga administrata e re e Washingtonit për politikën globale, Ballkanin Perëndimor e në veçantë për Maqedoninë e Veriut, Kosovën dhe Shqiprin, do të mësojmë nga debati ku panelist son të janë. Imrane Ramadani Morina, profesoresh e marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin Fon në Shkup. Fati Iseni, profesor në Universitetin Nën Tereza në Shkup, dhe analisti Selim Ibrahimi. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Po fillojmë me që kemi një zonjë në panelin e sontëm, kështu që dhe debatin e sontëm do të afilloj me profesoreshën Imrane. Një javë para zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht me 3 nëntor, a janë bindur Amerikanët se për këtë do të votojnë? Apo ndoshta edhe kjo fushat e fundit gjatë kësaj jave do të ndikojnë në ata, sidomos në ata votuas të cilit ende janë të papërcaktuar? Përshëndetje njëherë për të gjithë teleshikuesit. Sikur të gjitha zgjedhjet të cilat ndodhin, që janë të shumë të rëndësishme për çështjet politike të çdo vendi, sidomos zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një temë shumë e rëndësishme për ne, për arsye sepse varet nga aty politika globale. Sa janë bindur populli i atjeshëm për votimin e njërit apo tjetrit kandidat, Amerikanët janë të çuditshëm. Ato shohin deri në fund se çfarë ndodh, edhe nuk mendoj që është herët të thuhet që do të fitojë njëri kandidat apo tjetri, duke i parë sondazhet që kanë vetëm një diferencë shumë të vogël në përqindje. Zoti Fati, sa kanë ndikuar edhe debatet e zhvilluara, kuptohet se fushata presidenciale në Amerikë, përveç se është një fushatë politike, është edhe një spektakël mediatik. Për shkak të koronavirusit, në mbajtën vetëm 3 debate publike, dhe a vlerësoni se këto ishin të mjaftueshme që të përcaktohet numri? Gjithë një si pas sondajëve flasim, rrëdhe dikun 5% të votuese ende nuk janë të përcaktuar se për këtë do të votohet. Zakonisht në shëbaz zgjedhjet janë specifike vetë karakteri zgjedhjeve presidenciale, pasi që flasim për një pozicion të rëndësishëm në sistemin politik amerikan, por edhe vetë fushat amerikane dalon nga çdo vend tjetër në botë, pra ata kanë shkuar dhe me thonë shumë faza për tej, një demokraci tej dhe me thonë të zhvilluar. Mi po në këtë rast është e veçant, pasi që është dashur që e gjithë fushatat të kaloj pra edhe pjesa para fushatës në një situatë jashtëzakonshme pra shkaku i pandemisë, por me gjitha të debatet kanë qenë mjaft të theksuara dhe interesante, pa jo që më të e për i dha impuls, dhe me thënë, fushatës, respektivisht kandidatit tjetër pra që sinon të merë pozicionin, pra Biden, është ish presidenti Obama, i cilu të regua shumë i zëshëm diteve që shkoj dhe pra u vequa nga jo, si të themë, mos atë monotoni, dhe me thënë, e përsëritur gjatë fushatës. Edhepse, dhe me thënë, parashikimet mund tjenë tonët, dhe me thënë, larka saj që mund tjetë reale, për shkak se ne dim që në SBA shpesh raste, si pas anketave apo opinion polls, del njëri kandidat fitues, pas të shohim që rezultatet janë diçka tjetër, dhe me thonë, kjo është e përsëritur
dim rastin edhe të gjatë kohës Bushit me senatorin Al Gore. Kemi rastin e Hillary Trump që vota pra elektorale dhe faktikisht e kolegjit elektoral pra dalloi dhe nuk u zgjodh presidente. Megjithatë, do të thonë për ne ngelet politika amerikane që mund të debatojmë. Zicilim, ju ndoshta jeni njohës i mirë i rrethanave të zgjedhjeve presidenciale në Amerikë, me që edhe një pjesë të jetës suaj ju jeni në lëvizje të përhershme Amerikë-Maqedoni. Sipas vlerësimit tuaj, ku do të përqendrohen në këto ditë të fundit kandidati republikan dhe ai demokrat për ta fituar dhe për ta bindur atë pjesë të popullsisë që ende është e papërcaktuar? Ka qenë pandemia, pra se si është menaxhuar nga prezidenti Trump, pra nga prezidenca e Zotit Trump, dhe tani është pra ligji për ndihmë, pra që quhet stimulus bill, që ende nuk është miratuar nga Kongresi, pra nga dhoma e lartë dhe nga dhoma e ulët, pra nga dhoma e përfaqësuesve dhe Senati, i cili kërkon ai ligj që të kalojë dhe të bëhet nënshkruar nga prezidenti. Në rast se ky ligj do të miratohet dhe do të aprovohet në Kongres, mendoj që do të jetë vendimtare të dyta ditë e fundit në si do të votojnë qytetarët amerikanë. Pasi, çështjet ekonomike në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë të lidhura shumë ngushtë me dinamikat politike të gjitha aspektet tjera, qoftë edhe vendimmarrëse të votuesit. Në rast se do të premten ose të shtuam, do të kemi një ligj mbi pandeminë, ose që përfshin është ligji i dytë, atëherë sigurisht që do të qenë vendimtare në përcaktimin e fituesit. Megjithatë, duhet parë pavarësisht kësaj, pasi që presidenti zgjidhet në vot në sistemin elektoral, ai i cili do të merr mbi 270 është fitues, pavarësisht të votave popullore, siç ka profesori Hillary Clinton ka pasur mbi 3 milion vota ka pasur. Dallimi por në sistemin elektoral pra ndryshon. Po ne do të ndalemi edhe në sistemin e duhet parë, po mendoj që kjo do të jetë vendimtare, pasi që pjesa rurale e Amerikës është nga ajo që kanë parë duke se është pro politikave të Trumpit. Tani është shumë vështirë të caktohet se cili mund të përmendet ligjin për ndihmat i cili planifikohet në fund javë të miratohet. Por jo më langë se sot kishte shumë reagime për emërimin e gjyqtarës në gjykatën e supreme e kandiduar nga zoti Trump. Reagimi ishte shumë i furishëm i demokratëve se nuk është dashur të bëhet zgjedhja e gjykatës në një institucion kaq të rëndësishëm në prag të përfundimit të fushatës zgjedhore. A mund kjo dhe të jetë, të them, një farë lloj si bumerangu për republikanët? Ajo është një politikë e lartë, e cilën e zhvillojnë republikanët dhe demokratët, pasi që tani raporti është 6-3 në gjykatën e lartë, pra gjykatën supreme. 6 republikanë, 3 demokratë. Propozimi i demokratëve që të zgjidhej pas zgjedhjeve, mirë po tani raporti i forcave është ashtu në Senatin Amerikan, ku sundojnë republikanët dhe tani është çështje e politikës dhe ata krijojnë një avantazh dhe votuan. Nuk mendoj që tek qytetari amerikan i përditshëm të ketë ndikim të drejtë për drejtë se sa ligji për ndihmat që është thelbësor dhe është mekanizmi, është baza e sistemit ekonomik amerikan. Gjithnjë kur jemi te gjykata supreme amerikane, po ashtu droja apo frika më e madhe e demokratëve ka të bëjë me ato se më një pas 3 nëntorit është ngrëdhë iniciativë për shqyrtimin e ligjit tani më të njohur për shëndetësi, mund të ketë edhe ndonjë ndryshime më rënjësore? Po sigurisht, tash ai raport i forca në cilën pra që kemi në gjykatën e tretë, në momentin tash në gjykatën supreme, sigurisht që çdo gjë bie poshtë. Dhe shumë ligjet të cilët janë provuar në kohën e prezidentit Obama mund të shfuqizohen. Mirë po, mendoj që kjo çështje e politikës zyrtare dhe nuk do të kemi një politik në mes demokratëve dhe republikanëve të cilën do të shfuqizojnë të gjitha ligjet e kohës së Obamës dhe të cilët dhe mund të krijojnë edhe trazire të brendshme qoftë edhe raciale, siç i pam kohët e fundit në Missouri. Zonja Imrane, si pas të gjitha sondazheve të realizuara në Shtetet e Bashkuara, të cilat nuk janë të pankta, thashtë edhe fushata presidenciale është një spektakl,
tregojnë se Joe Biden, kandidati demokratëve, është në një epërsi të vogël ndaj republikanit Trump. Çka mund të jetë ai argumenti përcaktues që do ta determinon fituesin e zgjedhjeve të trenëtorit? Unë e cika dhe më herët se nuk mund të merret kjo sikur një tregues që Biden patjetër që do të fitoj, për arsye se nëse e shohim në anën tjetër, politikat e Trumpit jo që kanë qenë gjitha të gabuara, edhe ai ka pas politika të mira, vlen të ceket që gjatë qeverisjes së tij asnjë luftë nuk është filluar. Janë larguar trupat amerikan nga Afganistani, është bërë shurja e ISIS-it, është bërë disa marrëveshje përfamore me Korenë e Veriut. Dhe me thënë, nuk e shoh këtë si ndonjë avantazh ndaj presidentit Trump. Gjithashtu një avantazh i madh i Trumpit është edhe që ka bërë që shtetet aliate të pranojnë një pagesë kundrejt dislokimit të trupave amerikane për konflikte të huaja. E kjo, siç e dimë edhe ne, për Amerikën ose për buxhetin amerikan është një ndihmëse e madhe, sepse dimë që Amerika një buxhetin më të madh ka për forcat ushtarake. Kështu që dhe kjo, gjithashtu politikat e Trumpit sa i përkasin Kubës, pastaj mënyrës se si ai ndihmoi në rrëzimin e presidentit Maduro, do të thonë kanë bërë që të rritet përkrahja e latinoamerikanëve ndaj presidentit Trump, e ndoshta edhe Florida është ndër shtetet të cilat ka dhe një ndikim të madh në zgjedhje. Për atë unë jam skeptik, do të thonë se do të fitojë njëri apo tjetri, meqense edhe në sondazhe duke i parë të gjitha sondazhet e më transishme në Amerikë, do të thonë lufta është e ngushtë. Po lufta është e ngushtë. Për atë jam në mes të të dyve. Nuk mendoj që zoti Fati, edhe një sondazh i veçantë i bërë në debatet televizive, të cilat për dallim nga çdo zgjedhje presidenciale atje kanë dalluar, ka qenë një gjumë më e ashpërt, kanë qenë kritikat shumë të drejtë për drejta të dy kandidatëve, por sondazhet çdo herë, jo të them si fitues, por në përsi kanë nxjerr kandidatin demokrat. Çka e bëri atë që nuk nënkupton se, domethënë, kjo botkuptim, domethënë, është përcaktues, pasi që, domethënë, tani edhe në elektoratin amerikan, por edhe në politikat konservatore amerikane tani shikohet që ata te Trumpi, domethënë, jo që i japin kritikë ose sugjerime për qëndrimin e tij, domethënë, më të fortë ndaj shumë çështjeve. Përkundrazi, ata në shumë raste tani, domethënë, e motivojnë ose e mbështesin një lloj leadershipi të fuqishëm, të mos them të karakterit autoritar, pra mos të kalim në atë diktatorial, përballë atyre, domethënë, pak më moderator ose pak më liberal, domethënë, të bllokut demokrat. Dhe sigurisht që kjo ndarje, domethënë, sa shumë shkon dhe thellohet, dhe për çudi, domethënë, pikrish për mënyrën e veprimit të presidentit Trump, kemi një copy-paste në shumë politika tjera, dhe me thonë, kryesisht edhe në Evropë, por edhe në Azi, ku u bë dikund rreth 15 vite, dhe me thonë, ose më tepër 20 vite investim, dhe me thonë, që të kultivohet një demokracie mirëfillt në shumë vendet e Evropës lindore dhe të Azisë, që të kemi tamam një proces shumë të rregullt demokratik dhe të zgjedhurit të kenë kujdes, dhe me thonë, para shumë çështjeve, kryesisht, dhe me thonë, përballë një sistemit politik të vetë shtetit që përfaqësojnë. Dhe është interesant se kjo, si duket, i motivoj, për shembull, dhe kemi rastin e Orban, thuje, në Hungari, kemi rastin e Serbisë, kemi rastin e Turqisë, dhe shumë lider të tjerë, dhe me thonë, të lindjes, respektivisht të Azisë, të cilët një farforme kalua në fazën tjetër, dhe me thonë, autoritare, nëse nuk mund t'i kategorizem si diktatoriale, dhe kjo është, dhe me thonë, pak sa më e veçanë, dhe me thonë, më e theksuar gjatë periudës, dhe me thonë, që ai qeverisë, dhe tani që theksi bie edhe gjatë kësaj, dhe me thonë, fushate, por ja që ai trupi elektoral pak më konservativ, dhe me thonë, faktikisht jep një lloj mbështetje, dhe me thonë, këti lloj parimi, dhe me thonë. Nuk është, dhe me thonë, ajo që mund të themi se i jep një avantazh, dhe me thonë, krahu tjetër, më liberal.
Selim, sa përdalim nga zgjedhjet e kaluara presidenciale, paraqitjet, debatet, duelet televizive të dy kandidatëve kanë qenë sa pak më ndryshe nga radhët tjera? Po, mund të quhet gjuha e ashpra të cilën e ka përdorur Biden dhe presidenti Trump. Pra në çështjet që ishin ndërmjetimin e pandemisë, politikën e jashtme dhe ekonominë e mbrojtshme të cilën Biden akuzonte Trumpin. Mendoj që gjithashtu kur siç dihet edhe u bë dhe shumë çështje pra nga Ballkani u bën si çështje referimi gjatë debateve në mes Biden dhe Trumpit. Po mendoj që pandemia, politika jashtme, Rusia dhe Kina ka qenë një ndër faktorët në cilën këtë debat është nëzehu në mes dy kandidatëve. Tani e të qirë duhet parë, pra dhe si shtash në fillim, se si këtë dy gjithë lëvisën dhe të qirë vëdim të arë në përsatimin e votës së Amerikanë, në qenë se një pjesë atyre ka votuar. Por, krasuar me debatët tjera televizive, pra kemi pasur një disa limite cilët si kandidat këta i kam partitur para elektoratit. Pra tani deficiti Amerikanë është i lartë dhe prezidenca e re, pra një prezident e rritët dhe të balafatjuat me gjitha problemet të cilën, pavarësisht ata që arthuan në gjatë fushatës kanë thonë dhe arthuan. Mi po, Amerika po balafatjuat me mjaft krizat e brendshme, gjithashtu dhe krizat e jashtme, si që përshim përshimë qështja në Rusin, në Kinën, dhe regullimi i mardanjeve me Korenë e Veriut, dhe rëqikimi i mardanjeve statifike me Europën, pra me Bashkimin e Evropian, dhe vëndet tjera, dhe cilët gjatë qeverisë dhe Trumpit. Po, do t'indalim edhe veç mas edhe këtyre qështjeve, po, kur jemi të pandemia u imponua koronavirusit edhe në fushatën presidenciale amerikane. A ishte këtu kandidati demokrat ndoshta në e përsi, gjithnjë duke pasur mënyrë menaxhimin se si e bën administrata e Trumpit me luftën ndër koronavirusit? Qështja ishte që demokratët akuzonin republikanët përsi në mosë prezidentin Trump, sepse a i refuzohet dhe qënë desi shaka pra pandemin, pra COVID-19, dhe reagim me vones. Mi po, nuk më ndoj që edhe po të ishte edhe një demokrat, pra prezident, të mund të bëndë të dishka ndryshë përvesë një reagimi 2-3 javësh, pra të mbyllje së ekonomisë, po tani nuk më ndoj që edhe nga i që vlerësohet që edhe demokratët një për mbyllje të përgjithshme të talit të ekonomisë amerikane. Dhe demokratët fillimisht të mendojnë që me atakim, me sulmet ndaj prezidentit Trump, se për këtë menaxhimet e pandemisë, dhe të mundin që të fitonin njësa pik në elektorat, pra me në shtimin e matën në me të vdekjeve. Po, aje që dojtë të rlesuar pozitivisht në mes, pasi ishte një politik bipartizane, e pavarë rasionës, është negativi në fund të marsit i ligjit për stimulim ekonomik, pra dhe që ishte një ndër politikat e përpër, pra që dojtë vlerësua pozitivisht në të dionë, pra që u pajtuan që me disa të dionë që të ndimojë popullatë amerikane. Këtu pastaj ishte një bashkimi forcave në mes të dy palve dhe hindja në fushat me tone agresive në mes Biden dhe Trumpit. Zonja Imranineve, ajo që në ma tepër në interesonë zdomenë së është politika e jashtme e administratës amerikane, pa marë parasysh se do të fitoj kandidati republikanë apo a i demokrat. Qka mund të pritet pas tre nëntorit në politikën e jashtme të shtetëve dhe bashkuat të Amerikës? Nëse fiton kuptohet presidenti Trump, gjithsesi vazhdimin e politikave të cilat vetë se i ka pasur të filluara, kurse nëse fiton kandidati tjetër Joe Biden, atëherë pritet që të jetë më liberal në politikat të ti, ndështë shumë procese do të mundohet të ti stopojë se sa do pak të ndryshoj kohjen, sa i përket Kosovës nëse vese e kapim atë drejtim ose Balkanin, atëherë mendoj që presidenti demokrat do të ketë një vëmendje më të shtuar ndaj Balkanit. Pasi që është pa që e ka pas një vëmendje më të zbehur presidenti Trump për rajonin Balkanik. Zoti Fati, marrë në përgjithësi, në këtë periudhë të presidencës Trumpit, cilat mund të miren ndoshta si mangësi apo lëshime që ka bërë në politikën globale amerikane?
Shiko, tani nëse flasim në përgjithësi dhe me thonë në politikën globale, apo në veçanti pastaj në atë, dhe me thonë, shëba vis-a-vis, dhe me thonë, Balkan ose Europa lindore, dhe me thonë, këtu ka një dalim. Dhe me thonë, presidenti Trump në pamjen e parë, dhe me thonë, gjatë diteve të para të qeverisës e tij, u tregua pak sa më i paqartë në politikën e tij të jashtme, pak sa më agresiv në shumë raste, por që dhe me thonë, ai arriti që në shumë zona pra të prek vetë, dhe me thonë, dora e tij si president, dhe kemi dhe me thonë një kthes shumë të çuditshme, për shembull rastin me Korinë e Veriut, askush nuk e parashikoj, dhe me thonë, një kthes të til, ajo ishte, si them, një nga pikat më të nxehta, si kurse rasti i Kubës që ishte me Shëban që nga viti 62-3, respektivisht që nga 59, dhe me thonë, me ardhen në komunistëve në pushtet, gjithashtu edhe Korea e Veriut, për s'ka shumë pikave të tjera të nxehta në botë, por të amerikanët të paraqisin pak, dhe me thonë, ishin më të theksuara. Kështu që gjatë gjitha trazirave që ndodhen në botën arabe, para ardhjes ti, dhe gjatë, dhe me thonë, sundimit, qeverisjes së ti, dhe me thonë, si president, ne pam që ai luajti një politikë mjaftsa, dhe me thonë, interesante, askush nuk e priti, dhe me thonë, një lloj tërheqje në thojza, dhe me thonë, nga Siria, ku e dim se pikrisht flaka aty, dhe me thonë, doli ose rodi nga përplasje fuqishme perendimoro, dhe me thonë, lindore, apo ruso perendimore Sheba dhe Evropë, në veçanti Sheba, dhe si e tilë, ajo zgjati disa vitit, dhe me thonë, që nga vitit 2010, dhe sa shkonte edhe theloj, dhe me thonë, ne dim vjen e kuqi ose të prerë amerikane, shemon dhe i presidentit Assad, dhe me thonë, në Siri, që me çdo kusht ai të shkonte nga froni, nga pushteti, dhe po që di dhe me thonë viteve të fundit nga dalë disi kjo gëlltit, apo dhe u modifikua politika amerikane e jashme ndaj Siris, si kurse ajo edhe Turqis, dhe me thonë që fillimisht ishte e prerë që mos të vazhdon të presidenti Assad, dhe me kalimin e kohës disi, dhe me thonë, u tërhoqë, tani çfarë ka pas perdeve, ne nuk e dim, a bëhet fjalë për një kompromis më të madh mes di presidenteve, nga takimet që kishin, dhe me thonë, Trump edhe Putin, të cilët ne vetëm mund t'i parashikojmë me që është herë, dhe me thonë, që ne për gjërat t'i dim, ose t'i marim si të sakë dhe se nuk kepe të informat oficiale, çështja e Ballkanit, dhe me thonë, gjithashtu mori një kahje tjetër, që ne mendojmë në pamjet të parë, por unë nuk besoj se ka në një ndryshim rënjësor në politikën e jashtme amerikane, pos disa vijave të holla që mund zhvendosen, pra vjetë të rashë angelin po ata që janë. Ndoshta mund të luaj rol dinamizmi i realizimit të një procesi, për shembull. Mund të jep një impuls më të fuqishëm këtij president ose ai president, ose një fokus më të madh ose më të vogël, por në tërësi politika e Shëbas ndaj Kaukazit vazhdet ngelje njëjtë. Dhe me thonë, politika ndaj Balkanit, ngelje njëjtë me përjashtimet e vogla. Këto përjashton Ukraina, dhe me thonë, nuk është përqëndrueshmëria amerikane ose koncentrimi amerikan, siç ka qenë në fillim të konfliktit në Ukrainë, kur çudi, dhe me thonë, nëse shikojnë edhe analiza që bëhen nga shumë ekspert, qoftë amerikan, qoftë dhe me thonë, britanes, të cilët fuqimisht e kundështuan politikën amerikane, pse nuk mbajti qëndrim të fortë deri në fund. Në një farë forme u nxit Ukraina që të shkojë drejt NATO-s edhe BE-s, dhe në momentin e parë që ishte afër dyerve të NATO-s, u godit fuqishëm nga Rusia, edhe në një farë forme u la, domethënë si peshku në zall. Domethënë asnjë ndihmë konkrete nga SBA nuk erdhi, dhe disi domethënë kjo shënoi një tërheqje. Domethënë janë disa zona, dhe me thonë që... Para ardhjes Trumpit në postin nëmër një në shtetet e bashkurat Amerikës, politika jashtë amerikane pothuaj se në të gjitha sferat e globit ishte prezente. Dhe ranë në sy tërheqja, faktikisht duke filluar nga jo strategi ushtarake tërheqja ushtarve nga Afganistani, Iraku, ndryshimi politikës ndaj Siris dhe shumë vendeve tjera dhe ngritja vetëm e takimeve bilaterale si që ishte me liderin e Koreas së Veriut, Trump edhe në këtë fushat vazhdon të quajë njeriu i mirë i cili nuk ngut Amerikën. Po marrë në përgjithësi, në këtë periudhë, a mund të thuhet se
A rezikohet, jem edhe më konkret, a rezikohet primati i Amerikës në politikë bërjen globale? Ndigjo, unë dhe ta përsëris. Në bastë asaj që ne lezojmë dhe studiojmë dhe nga i që e përcjelim, këto shikohet, këto vërejt ndryshim minimal. Për shemull, ja një rast konkret. Armatimi nuklear, ku vazhdon tjetë prezent në Evropë? Flasë për, për armatimin Amerikan nuklear në Evropë. Pra në 5 vende. Në Belgjik, Hollandë, Gjermani, Itali dhe Turqi. E tani, Turqia, që e përmenda në fund. Është, në me thonë, atë që e shojmë neve në ekrane, ka një përplasjet fuqishme me politikat amerikana, po, edhe atë jo sot, disa vide, mrapa. Nësa, Turqia vazhdon tjetë fuqia e dytë në NATO, vazhdon tjetë aliati besnik i Shëbaz, Turqia vazhdon të mbaj armatimin në bazin energjik, dhe Shëbaz nuk e tërheqë. Pra, nuk ka ndryshim në këtë aspekt. Është fakt se ajo tërhoqi shumë ushtarë. Tërhoqi për shkak se Shëbat u lodhen në Afganistan. Da që nuk pa në një rezultat. Lufta guerrile ka rezultuar, dhe me thonë, faktikisht e sukseshme për banorët, ose për fraksionet ushtarake lokale. Mi po jo për ata që invaduan vendin, edhe pse ishte ndoshta një qëllim pra progresiv. Ishte rasti i Vietnamit, ne e dim. Rasti i Koreas, ishin luftat të mërshme, ku Amerikanët më në fund u detyruan që të tërhiqen. Ishin me humbje fatale dhe ato faktikisht momente ishin të vështira tërheqjes, por më mirë një fund i tillë, se sa të vazhdonte akoma kriza e Vietnamit ose e Koreas e viteve 50. Unë mendoj se ai ka bërë një hap të duhur, në radhë të parë ai shikoi se politikat globale, ato edhe ekonomike, nuk janë njësë si viteve 80 dhe 90. Sot, për shembull, kemi ringritje në Rusis, në aspekt politik edhe ushtarak, kemi një ngritje të fuqishme ekonomike të Kinës, që realisht nuk është si ka qenë më herët, edhe kemi faktikisht grupin e shteteve BRICS, pra Brazil, Russia, India, China, South Africa, Afrika Jugut, edhe Turqia që kërkoj të antasohet në këtë grup, edhe dhe me thonë të armën cili shtetë mund t'i bashkohet, dhe flasim për një grumbull shtetësh, të cilët politikisht dhe ekonomikisht kanë qenë gjithmonë përballë Shëbas. Dhe sigurisht kjo është qesuese për politikat ekonomike amerikane. Dhe atë që zoti Selimi tha më herët, është shumë e saktë se Trump u përqendrua ose u fokusua kryesisht në aspektin ekonomik. Dhe shumë bukur elaboroj se ajo që është e jashtme, ajo që është ushtarak, ajo që është në botën e jashtme, votuesin e ri amerikan sot nuk e prek shumë. Nuk e prek shumë. Dhe ne e shohim edhe të votuesin në Evropë, por edhe në vetë vendin tonë. Do të thonë sot gjeneratat e reja kanë një ri fokusim të asaj që dikur është menduar. Do të thonë mund të jenë pak më larg nacionalizmit, më larg asaj që e ndjen, do të thonë si them romantizëm nacional të shekullit kaluar, dhe kryesisht shohin, do të thonë me sy tjetër, dhe vlerësimin e kanë kryesisht në natyrë tjetër. Dhe kjo mund të jetë ajo që mund përsëri, dhe me thonë, t'i shkojnë në avantaj Trumpit. Do t'i selim, përska gjitha këtyre argumenteve që u dhanë kritikat më të ashpërta të zotit Biden, drituar Trump, ka qenë lëshimi i frontit të politikës globale të Shëbave si udhëhecë. Këtu dhe më konkretisht duha të them, a ka ardhur koha mund të flasim për një partneritet të barabart të politikës bërjes globale mes Rusis, Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Rikëthimi Amerikanë pra ka fillua jo me prezidentin Trump pra gjatë qeverisë të ti, por gjatë kohës e prezidentin Obama pra gjatë dy mandateve kishin një tërheqje Amerikanë dhe bashkëpunim në organizatat multilaterale, pra kontinuitet të politikave Amerikanë në organizatat nërkëntare. Gjatë prezidentin Trump ali u fokusua në qëshën të cilët ishën kërcim për dërpërdrejt për Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra si që ishte Koreja e Veriut. Ndërsa, është e vërtet që Europianët ishën të paknaqur dhe vazhëndin të paknaqur nga qëndërimi, nga politika jashtme Amerikanit. Sa i përket raporteve me Rusin, lëshimi Amerikanë ishte përsëri gjatë periudës e prezidentit Obama, kur Rusia u rëngrit, pra dhe më starim që vitin 2014 kështë e prezidenti Obama u bë pushtimi i Krimis, pa Ukrajinës dhe pjesës mundore. Pra, Gjeneza fillon në këtëll dhe përfundon me
rishikimin e politikave amerikane për sa i përket traktateve të ndryshme me Rusinë, por kërcënimi më i madh tani nuk është Rusia, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besoj është Kina, e cila po arritur pra GDP-in pothuajse afër Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kjo është një ndërshqetësim i kryesor për analistët amerikan dhe për senatorët dhe kongresorët amerikan. E jo, për shembull, si disa të thuan është Rusia. Rusia është një zjedhje të veçantë politike në jashtë amerikane në relacionet Amerikë, SBA, Europë dhe në një mesme. Mirë po, gali që kam parë dhe biseduar me njërës të fushave, kërstimi kërësor është vjen të një nga Kina dhe nga rritja globale ekonomike e Kinës. Dhe tani, po kërësim në një temë tjetër, vetë shkurtimi se dhe marveshja e fundit në mesë Serbi dhe Kosovës ka dhe dimenzionin jo vetë të pra, në mesë të ditë shtetëve dhe rajonat, po ka dhe një përpaskejn të tjetër. Po, në disësit se do të ndalim edhe në ato, për ato raporte. Zonja Imrana, mund të pritet edhe ndonjë ndryshim sa i përket raporteve Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, viza vendet e Evropës perëndimore. Gjithë me ditë se administrata Trump kërkoi shkurtimin e bugjetit amerikan për financimin e NATO-s duke kërkuar nga partneritet dhe tyre, sidomos Gjermanisë dhe Francës për rritjen e bugjetit për financimin e NATO dhe këtu kishte disa mosmarrëveshje, disa acarime, disa ftohje në marrëdhënie. Çka mund të presim pas 3 nëntorit në këtë drejtim? Gjithmonë, do me thënë, nuk mundet me egzistu vetëm një vendosje e një anshme, qoftë prej Shtetit Bashkurat Amerikës ose BE-s, nuk mundet njëra pa tjetërën. Dihet që në shumë raste, do me thënë, ishte ajo SBA e cila vendosi për fatin e shumë politikave, si që dihet ishte rasti i Kosovës, i Bosnjës, ku në mënyrë arbitrare u deshte të vendosë Shtetit Bashkurat Amerikës, prandaj nuk mendoj që mundet njëra pa tjetërën me egzistu, gjithmonë do shkojnë në një binom të funksionimit, duke pa që qysh edhe prej fillimit dhe krijimit janë kanë ekzistuar ashtu. Prandaj unë nuk mendoj që mundet të funksionojë dhe nuk mendoj që do të ketë ftohje më të mëdha të raporteve në mes këtyve dyave. Ti kthehemi pak gjithnjë duke qëndruar edhe më tej në politikën e jashtme të administratës Washingtonit, por ti kthehemi realitetit ton. Zifati, sa është ndikimi i Washingtonit në politikë bërjen konkrete në Macedoninë e Veriut? Shiko, zëti Fatos, ne në më thënë edhim nga e kaluara se Shtetet e Bashkuara të Amerikës në më thënë unë gjitën në skenën politike ndërkombëtare në vitin 1917 me rastin e rëzimit të anijes Lusitania, një anije civile që ishte shkas fatikisht për të futur SBA në luftën e parë botërore, dhe që nga i moment, SBA nuk u shkëput, dhe me thonë, në aspektin e, si them, e ofanzives diplomatike, dhe me thonë, gjatë gjithë shekullit të kaluar, por edhe, dhe me thonë, deri sot, kur po flasim. Me tekste veçantë, SBA-ja tregoi interes për Evropën, rrjedhimisht edhe për Ballkanin. Dhe me thonë, të gjitha takimet që rodhen, dhe me thonë, para luftës së ftohtë dhe gjatë luftës së ftohtë, kuptohet vija për plasë se gjithmonë ka qenë Balkani, apo dhe me thonë teritorët tonë këto, dhe me thonë Macedoni, Shqipëri, Kosovë, Bosnje. Është interesant se nëse bëhet një retrospektiv historiko-politike, dhe me thonë që nga ndarja e perandërisë Romakë në vitin 395, dhe me thonë të erëson, pikrish këtu e bëhë ndarja, këtu ishte bosht i ndarjes, mes asaj lindore dhe perendimore. Pas të ndarja e kishës, 1054, pikrish dhe me thonë, këtu ishte boshti i përplasë, dhe me thonë, vjendarse, dhe me thonë, në teritoret tonë, dhe me thonë, të Balkanit. Pas taj fillimi, dhe me thonë, i luftës balkanike, fillimi luftës parë botërore, flasim në përmasa, dhe me thonë, globale, ku ishte nëzitja pikrish në teritoret tonë të Balkanit, pas taj kemi luftën e ditë botërore dhe të gjitha takime që u zhvilluan duke filluar nga ai Churchill Roosevelt në disë të njëshë në gusht në Atlantik, ku si parim basë ato u morën vesh për parimin e vetëvendosjes. Dhe më shumë se gjitha ndenë për botë, ai parim i duhi më shumë Balkanit. Pra Balkani ishte i zaptuar, ishte i okupuar dhe pra është një mozaik i shumë pove të vegjel të cilët kërkonin liri dhe të gjithë shpresuan që do të gjenë. Pas të në takime tjera që u bëhen, përsëri SBA-ja
ishte gjithandej prezent, pra në atë kohë presidenti Roosevelt në takimin e Tehranit, dhe thonë Churchill, Roosevelt, Stalin, në atë të Jaltës, dhe thonë në shkurt 1925, pastaj parasaj dhe me thonë kishim një takim tjetër në Moskë në tetor 1924, ku fatkesisht aty dhe me thonë nuk u lejua që të futet përfaqësuesi i Rooseveltit, pra ambasadori që shkoi në Moskë, takimi u bë vetëm mes Churchillit edhe Stalinit, dhe gjatë pirjes hajes, dhe me thonë në mbrëmje, një leckë të vogël letre, ata vendosën për fatin e Ballkanit. Dhe me thonë është e çuditshme, ku Churchill kërkoi në atë kohë që Jugoslavia të jetë si sferë ndikimit, pra 50-50%, që po, ndërsa Greqia 90 në favor të pendimorve 10 të ruseve, Bulgaria kontra 90-10 për pendimorët, Hungaria dikun 75 për pro pendimorët, 25 pro Rusisë e kështu me radhë, dhe me përfundimin luftës, dhe me thonë, asë në Poloni nuk u zbatua marveqa që të kesë gjithet e lira, asë në Hungari, asë në Qekoslovaki, për kundazi ishte procesi i dhunshëm, dhe Shebaja, dhe me thonë, gjithë një të regoj interes. Dhe 89-shi ishte pika e vlimit, ku, dhe me thonë, shënoj kthesën më të madhe në histori, dhe ishte Shebaja e para që e zgjati, dhe me thonë, dorën në aspektin politik edhe ekonomik, që këta popuj, dhe me thonë, i tërhoqi për njëherë. Flasim për 13 shtetet të dala nga ishbashkimi sovjetik, pra në paket, që u ofroj ndimat e para, gjithë Evropa juk lindore, pra flasim për gjithë ish Jugoslavin, përfshi Bulgarin, Rumanin dhe Hungarin, pastaj Çekin dhe Slovakin, pra ishin vende që në një farforme i kishin si të drejtuara nga Shebaja, dhe bas të analizave që janë bërë, vetëm për periudhën 90-99, pra 2000, pra fësisht rreth 20 miliard, dhe me thonë, dolar amerikan, janë investuar vetëm për Evropën jug lindore. Pa mos e llogaritur grupet e shtetet që dolën nga bashkimi sovjetik, dikun pra fësisht rreth 30 miliard ari shifra, flas vetëm për të periudhë kore. Dhe planifikimi ka qenë po ashtë për dekadën e ashme. Profesor, pse kjo sferë ka që madhe interesimit Amerikan për këtë pjesë të Evropës? Mirë, tash nëse shkojmë në gjenesë, këtu ka qenë përplasja e madhe prej dikur e Rusisë cariste, në me thëmë pretendimi, ose ajo, si të themë, politike e trimariumit që ka bërë thënë Rusia cariste, dali në detin Baltik, në detin e Zi, dhe në Adriatik ose Egje, faktikisht kjo tre këndësh ka qenë shumë e rëndësi, dhe historikisht ka qenë kjo përplasje e madhe. Dikur, kur Shebaja nuk ishte në skenë ndërkombëtare e ngjitur, atë role luan të Britania Madhe, si një fuqi globale, e cila kishte flote më të madhe dhe ushtarake, që e vetë një mund të rezikon të Rusin, e përkrahur pastaj nga Gjermania, Austro-Hungaria dhe Italia, ku edhepse kishin fërkimet e brendshme, për balë Rusis, pra ata kishin vjetë e njëta dhe me thonë politike, dhe nuk lejonin zgjerimin e tyre. Pra një farforma ata e mbajtën gjallë, gjatë ko perandrinë Osmane, nëse kolaps të ajo, matematizëm shtrihi Rusia cariste, dhe ajo nuk i konvenon të kuptohet perendimit. Dhe, dhe me thonë, për fatë keq, ajo vazhdoj edhe gjatë luftës së parë, gjatë luftës, dhe me thonë, së dytë, ku ne dim se fort trupat sovjetike shkelën Hungarin, futën Jugoslavi, pra Bulgarin, dhe me thonë, e zaptuan dhe ishte përplasje e madhe në Greqi, e dim luftën civile, apo, kur rrimat komuniste ndimoshin gjithandej, pa për fatë u humbë, dhe me thonë, lufta civile përfundoi me humbjen e komunistëve në Greqi, pra është një Ballkan i vogël, si që ka thënë Churchill, ka prodhuar atë shumë histori, sa që s'mund të konsumoj, dhe me thonë, atë shumë tazira, bëra një, ndështë a ju marë, kohë kërë e bëra. Selim, në situata të të tensionuara dhe në momentet të themi edhe kyqe dhe historiket politikë bërjes e Macedonisë së Veriut, gjdoherë që nga pavarësia, ka qenë dora e shtrirë e Washingtonit për ta mbështetur dhe për ta ndihmuar. A do të vazhdoj një politikë, një mbështetje e këtill edhe pas tre nëntori? Nuk besoj që do të ketë ndryshime të mëdha në politikën amerikane, pra sa i përket Maqedonisë, Shqipërisë, mund të shohim deri diku ndryshime sa i përket Kosovës, Serbisë dhe Bosnjë Hercegovinës, me forcimin e pozicioneve, pra me diplomat më të fortë, pra që mund të arrijnë që të kapitalizojnë marrëveshjet amerikane, pra duke filluar nga Daytoni, dhe ajo e fundit në mes të Serbisë dhe Kosovës. Pasi kjo marrëveshje duhet të rishikuar edhe njëherë,
jo në nivellet e larta, po duhet pashë e cilë zbatuat marveshja ekonomike, e cilë që për stabilizim me së dy vendeve, dhe sa për këtë Maqedonisë, kjo do të pra, vazhdoj. Nuk ka këthim nga marveshja e prespës, a e që duhet pashë është nështë presjoni për një për një marveshje të rejë, nuk mund kemi në mesë Bulgarisë dhe Maqedonisë, mi po për një përshikim të raporteve Bulgaro-Makedonase dheri në mos shkuarjen dhe një impasi diplomatik pra në mes dy shteteve, por në përgjithësi nuk pritim në një ndryshim se të Amerikanët tani i përfunduan proceset me Maqedoninë, pra që nga ardhja e zotit Tomaras në vitin 94-95 e dheri me ambasadorin e re, pritim pra përfundësime se për të qështjeve ekonomike, se sa aspekteve tjera diplomatike ose politike në mesë. Mirë po nga jo që është me rëndësi se si prezentuat çështja e shqiptarëve në Maqedoni në departamentin e shtetit. Profesoresh, gjithnjë duke theksuar... Gjithta vetëm të ashtoj po? Që dhe më thënë gjithmonë Maqedonia dhe pjesa Balkanit mbetet pjesa më rëndësishme geostrategjike e shtetëve të bashkurat Amerikës, dihet për mos lejimin e shteteve lindore për me ardhë në sundim të këtyre vendeve, dihet për shkak edhe të demokracisë së brisht, të cilën e posedojmë ne këtu në Balkan, mendoj që interesimi i shteteve të bashkurat Amerikës për vendet balkanike ka me mbetur njëjtë. Ndoshta edhe më i intensifikuar, duke u bazuar në forcimin e Kinës, Rusisë dhe shteteve lindore. Atëherë ndoshta edhe investimi i madh i SBA-s që ka bërë, domethënë këta hapësira, kryesisht nëse marrim përbazë në radhë të parë në hapësirat shqiptare. Domethënë mos e preashtu edhe Maqedoninë. Pra, kryesisht Shqipëria 89-90, pra kemi një rast është i veçantë, domethënë në diplomacinë amerikane ku ambasadori amerikan në Shqipëri i sapo emëruar në domethënë vitin 90-91 merr pjesë direkt në fushat në atë kohë me Partinë Demokratike. Pra merr pjesë në tubimet zgjedhore. Domethënë ata kanë qenë më shumë se të zellshëm, bën çmos që të thehet përfundimisht komunizmi dhe sigurisht pastaj më vonë ndihma e fuqishme amerikane që jepet Shqipërisë ose vendosja e bazave politike, thojza, por edhe aty lushtarakën në Shqipëri dhe momenti më i rëndësishëm është rasti i Kosovës. Do të thonë ne e dim që NATO sulmoi, por ne e dim që SBA-i ishte një, si them, koka e lokomotivës që faktikisht i tërhoqi anëtarët tjera që të sulmojnë, domethënë, atë kohë Jugosllavinë e ngelur ose Serbinë për shpëtuar Kosovën. Pra janë këto dy momente që amerikanët me këtë investim prodhuan një popull më pro-amerikan botë. Domethënë janë është një proces dikon 9-10 vjet që prodhuan faktikisht ose e përpunuan faktikisht trurin shqiptar, sepse jo që ishin shqiptarët anti-amerikan, po faktikisht me këto hapa dinamik dhe transition që i bën politikën e jashtme dhe betonuan këtë mbështetje të fuqishme, domethënë për amerikanën në vend. Dhe sot për shembull, nëse bën një analizë në këto hapësira, këtu afër ku jemi ne, faktikisht është një bazë kryesore amerikane në Izrael, edhe e dita është në Shqipëri, në aspektin politik them, domethënë jo në atë ushtarak, dhe nëse dikund, domethënë mund të mbështetet SBA, është në këto dy pika. Por rasti i Maqedonisë, derisa jam lejohet, rasti i Maqedonisë domethënë është specifik. Domethënë SBA-ja luajti rol të veçantë. Pse luajti rol të veçantë? Ne e dim që Maqedonia ka qenë gjithmonë pikë e nxehtë në Ballkan. Dhe çdo përplasje politike edhe ushtarakën në Ballkan ka qenë, domethënë, shkas Maqedonia. Duke filluar prej para luftës parë botërore, prej tërheqjes së Perandisë Osmane, luftës ballkanike të parës, dytës, marrëveshjes Bukureshtit 13, pastaj, domethënë, deri sot. Është interesant se në vitin 1949, në bazë të dokumentave sekrete të CIA-s amerikane, 49-ën, këtu synohet të shkëputet ky territor i Maqedonisë së sotshme, domethënë, si Republikë në atë kohë e Federatës Jugoslave, dhe të themelohet një shtet i ri, pra i pavarur, dhe matematizëm ki shtet i bashkuar Shqipërisë. Dhe ki ka qenë faktikisht një projekt rus, që është shumë i çuditshme, dhe Amerikanët e kanë ndjekur me vëmendje, dhe tani kanë deklasifikuar shumë dokumentën të hapsirë. Sa që kanë sjellur ushtri në Qustendil, edhe në anën tjetër Shqipëria ka qenë e gatshme që në mënyrë të furishme domethënë futen në këtë territor. Dhe kjo domethënë natë ko i ka shqetësuar amerikanët. Jo që kanë qenë antishqiptarë, dhe si ky projekt ka qenë më shumë nëse realizohej pronëve. Domethënë nëse tash ti i zbulon dhe i shikon gjitha burimet arkivore amerikane, pra
flasin që më shumë se gjithmonë ka qenë prezent SBA-ja këto. 91-ën ose 90-ën ishte SBA-ja, po edhe Bashkimi Evropian, që me një mjeshtri ose me një politik shumë të matur, ndaj në atë kohë, ndaj Miloševićit, bën që nga dal, apo që të përforcohet ajo pavarësi që disi u fitua, dhe në tonë e brisht në atë kohë me zorë, deri të ardhja e parë e forcave paqëruese amerikane në 92-shën, nëse nuk ka bën në prill, dhe nga dal, dhe me thonë, një loj garance, në tonë për shtetin, në atë kohë për Macedoninë. Para se të kalojmë në ndikimin e politikës së jashtme amerikane, edhe konkretisht edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, do të kësha lutur e regjin të na leshoj materialin e përgaditur nga korespondentja jonë në Tiran, që ka zhvilluar një bised me ish ambasadorin e Shqipëris në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zotin Fatos Tarifa. Ta ndjekim këtë deklarim, këtë prononcim të ish ambasadorit dhe përsëri kthehemi në studio me panelistët për të vlerësuar për politikën amerikane në Kosovë dhe Shqipëri. Është një fushatë krete veçantë, një fushatë që nuk është parë ndo njëherë në donë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë vetë kam jetuar për një kohë të gjatë në atë vend dhe kam ndjekur nga afër, duke jetuar atje, të paktën fushatë edhe 5 presidentë amerikanë që janë zgjedhur nga koha e Bill Clinton në vitin 92, por si kjo fushatë nuk është parë ndo njëherë për shkak polarizimit të madh që ajo ka krijuar në radhë të qytetarëve amerikanë, për shkak të rëndësisë që ajo ka në periudhën në cilin jetojmë, për shkak të konflikteve që kanë ardhur duke acaruar midis përfaqësuesve të dy partive kryesore politike atje dhe të një pjesë të madhe të opozisë, për shkak të asaj që ne shohim për ditë të jetë një racizëm institucional që ekziston në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se që një rapal e mohon, siç është Donald Trump, ndërsa pala tjetër Partia e Demokratëve dhe Joe Biden e vënë në duke këtë dhe të kërkojnë zhdukjen e kësaj plage të vjetër qeverisë amerikane. Është gjithashtu me rëndësi një fushat nga e cila do të dalë një administratë e re, një president e ri, nëse fiton zoti Biden, ose do të mbetet edhe 4 vite të tjera Donald Trump si president i Shtetit Bashkuarit Amerikës, gjë që nuk është një augur i mirë, do të thoja unë, për vetë Shtetit Bashkuarit Amerikës, për shkak të politikave të tij polarizuese brenda vendit dhe gjithashtu në komitetin ndërkombëtar. Dihet nga të tërë, pranohet nga të gjithë që politika e jashtme e zotit Trump, për cilën ne si shqiptarë duhet të jemi më shumë të interesuar, ka qenë një politikë që e ka tërhequr Amerikën brenda Amerikës, një politikë që e ka ndarë atë nga komuniteti ndërkombëtar, sidomos ka dhënë atë saj perëndimor anëtar të NATO-s ose të Vendeve të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që marrëdhëniet me Kinën janë acaruar si asnjëherë më parë dhe ndërkohë që ndaj Rusisë është mbajtur një qëndrim i butë. Trump i ardhur në shtëpinë e bardhë pas një eksperiencë politike dhe diplomatike, nuk ka ditur të bëjë një politikë të jashtme si të gjithë presidentët paraardhës amerikan, por se u larguar shumë nga gjitha principet e politikës më pashme të jashtme të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të cilat kanë qenë vendi që ka drejtuar, ka udhëhequr, si thuash, politikën botërore. Amerika me Trumpin e humbi rolin e leadershipit botëror. Prandaj është detyrë që një administratë e re dhe një president i ri ta restaurojë, ta rikthejë Amerikën në rolin e saj si lideri e botës së lirë. Çfarë efekti është mendoni se do të ketë për politikën rajonale të Ballkanit Perëndimor nëse zgjidhet presidenti Donald Trump? Ndërsa zgjedhja e presidentit të ri apo nëse presidenti Trump do të mbetet përsëri edhe 4 vjet në shtëpinë e bardhë, kjo ka rëndësi për amerikanët përsa i përket sigurisë dhe mirëqenies tyre. Për ne shqiptarët dhe për popujt e tjerë kudo në botë, zgjedhja e presidentit amerikan ka rëndësi për marrëdhënien që Amerika krijon me komunitetin ndërkombëtar, me shoqërinë ndërkombëtare dhe me vendet apo rajonet të veçanta. Për ne shqiptarët, roli i presidentit amerikan dhe administratës së re që ai krijon ka të bëjë shumë dhe duhet vlerësuar nga pikpamja se sa kjo administratë do të jetë në favor të interesave kombëtare të shqiptarëve kudo që ata janë në trojet tona në Ballkan. Unë mendoj se presidenti Trump, pavarësisht nga marrëveshja kaq shumë e përfolur dhe broritur që u arrit në shtëpinë e bardh disa javë më parë mes presidentit serb dhe kryeministit kosovar, nuk është një ngjarje shumë e madhe, shumë e shënuar, nuk duhet të ushqyer në iluzion se gjërat do të ndryshojnë mes Kosovës dhe Serbisë, pasi sa kohë që Serbia nuk e njeh Kosovën si një shtet pavarur, asnjë ndryshim të dukshëm do të ketë marrëdhënies së dy vendeve. Trump, unë do të thoja madje as nuk e njeh mirë Ballkanin.
për të Ballkani është një terë inkognita. Ndërsa Biden, nëse ai vjen në kryeshtëpisë bardh, natyrisht do të jetë një president i cili do të ketë më shumë rëndësi për politikën e jashtme tonën, për interesat kombëtare të shqiptarëve në Ballkan, pasi Biden ka një histori të gjatë suksesi, do thoja, me Ballkanin, me këtë rajon dhe me shqiptarët. Është i njohur shumë me çështjen e shqiptarëve, është i njohur shumë me problemet që ka Ballkani dhe ka qenë një ndër senatorët më vokal në Senatin Amerikan në kohën që administrata e demokratëve Bill Clinton filloi fushatën e bombardimeve në Serbi, çfarë siguroi çlirimin e Kosovës dhe më vonë pavarësinë atij vendi. Pra Biden është një president amerikan më i mirë për shqiptarët, për të konkluduar se sa Trump, i cili pavarësisht çfarë bëri për bujë, më tepër ajo ishte një gjë që i solli atij një sukses në PR-in e tij sesa çështjet shqiptare, apo fakti që përmes ti u shpall dhe u negociua, të themi, njoja e Kosovës nga ana e shtetit e Izraelit, një ngjarje e rëndësishme, por që nuk është një ngjarje shumë e rëndësishme, saq edhe trumbetua. Me sa kuptoj, Trump më shumë përpiqet nëpërmjet këtyre zhvillimeve të fundit, afrimit e Izraelit me Emiratet Arabe, me Bahrainin, njohjen e Kosovës, të shërbej PR-it të tij në fushën e politikës jashtme dhe të marrë staturën e një diplomati që përpiqet të zgjidhë konfliktet kudo që janë. Ish diplomati shqiptar, profesoresh zoti Tarifa, jep një vlerësim interesant sa që thotë se nëse ka ndryshim në postin numër 1 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më konkretisht për shqiptarët ndoshta do të ndryshon edhe politika amerikane. Kur jemi te politika e jashtme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më konkretisht me zhvillimet politike në Kosovë, pas arritjes së marrëveshjes që tani veç pak më parë u përmend, dhe vazhdimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, a mund të pritet diçka e re? Këto bisedime për momentin janë në status quo. Pritet, kishte edhe paralajmërime edhe nga Prishtina, por edhe nga Beogradi, se pas përfundimit të zgjedhjeve presidenciale në Amerikë, ndoshta do të ketë edhe vazhdim të negociatave. Çka mund në këtë drejtim të pritet më konkretisht? Ne si shqiptar jemi pak më të lidhur me politikat demokrate së SHV-s, duke qenë se bashkë në kohrat më të vështira kanë qenë në sundim me forcat demokrate, duke filluar që nga Clintonit, që nga po jo që edhe me republikanët ne nuk kemi pasur një marrëdhënie të mirë, sepse politikat e SHV-ve nuk ndryshojnë, që shë thanë edhe profesor të nderuar, që nuk ndryshojnë në vijet të trasha. A pritet ndonjë ndryshim, nëse e cika dhe më heret, nëse veç prapë është trompin e qeverisje, vazhdo në politikat të cilat vetë se i ka nisur, cilat të janë të njohura, në basë asë marveshje të cilat edhe filluan. Por nëse fillon, nëse është fitues kandidati demokrat, atëherë sigurisht që do të ketë ndryshime, ndoshta do të kemi më shumë favore si shqiptar nga demokratët, duke pa edhe nga aspekti emocional, ndoshta sepse presidenti Joe Biden është pak i lidhur edhe emocionalisht me Kosovën, ku duket është edhe një rrugë e mëruar me emrin e djalit të tij, dhe kështu që shpresoj që në këtë mënyrë sa do pak kjo ka ndikuar në afrim marrëdhënies edhe më shumë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa na përket neve, se ne çfarë qëndrimi duhet të mbajmë lidhur me politikat Trump ose Biden, mendoj që ne duhet të jemi të matur dhe neve na intereson që ta kemi një partner të fort SHV-a, pa marrë parasysh të besueshëm të SHV-a. Po, domethënë neve na intereson të jemi mirë me SHV-at në përgjithësi, pa marrë parasysh cili kandidat fiton. Sepse shoh shumë figura të shuara të cilat e mbajnë njërën anës e tjetrën, që une e shoh si një gabim diplomatik këtë, sepse kjo u vërtetua edhe në zgjedhjet e 2016, ku presidenti Hashim Thaçi tha që ne e përkrahemi Hillary Clinton, pastaj zotri Rama tha që zotri Trump është i rrezikshëm jo vetëm për ne, por edhe për Amerikën, kjo dhe pastaj kjo qon sigurisht që Trump është edhe njëri hakmarrës dhe mundet dhe të ketë ndonjë hakmarrje politike. Për atë arsye, mendoj që duhet të jemi neutral, neve na intereson SHV-a si një partner i fort që do të na mbështetë neve. Zotëri Selimi, çfarë mund të çfarë pritshmëri mund të ketë pas 3 nëntorit, gjithnjëse i përket politikë bërjes së shqiptare në trekëndshin Shkup,
Tiranë, Prishtinë. Në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe parë shërimi nga korrupsioni, pra stabiliteti ekonomik, politik dhe luftimi i krimit organizuar. Se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë ndër partnerë kryesore të qeverive për luftimin e këtyre depurimeve dhe fenomeneve në Ballkan. Ajo që duhet të veçuar është reagimi i kandidatit ose prezidentit të arshëm pra Biden në raport me marrëveshjen e re dhe ai që kërkon të rishikohet dhe vlerësimet e raporteve Kosovës Serbi, pra një njohje reciproke që nuk është në marrëveshjen e cila u nënshkrua pra marrëveshje për stabilizim në Washington. Mirë, po në përgjithësi nuk mendoj që politika amerikane do të ndryshojë aq shumë, qoftë edhe Biden pas e bëket pozicionin të Serbis, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani nuk është në vitet 90-ta dhe kalon një stat të ndryshëm të zhvillimit të si fuqi botërore. Pra, shikojnë, gjithashtu e shikojnë Beogradin dhe Serbinë se një partner të arshëm për balë që i parmenë më rrë, për balë për zjerimit kines. Andaj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qeveria amerikane do të punojë njoft dhe me qeverinë sërbe, sepse hapja qendrës së financiare ekonomike në Beograd ka rëndësi të madhe strategjike për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ndërtimin në dekadën e cilën hyjmë. Andaj mund të ketë një intervenim në marrëveshjen ekonomike, mirë, por në përgjithësi nuk do të ketë ndryshime të mëdha sa i përket në raporte shqiptaro-serbe. Siç thash, tani administrata amerikane është një stak, qoftë ajo e Bidenit, dhe të ndjekat linjë në raportet me Serbinë, sepse da kërkojnë një Serbi qeter dhe që kanë parë kone e Milosevićit. Dhe tani Serbët si duke të kanë kaptuar për shkak të forcimit të lobit Serb viteve të fundit dhe zvernitjes e lobit shqiptar pas pavarësisë e Kosovës, kemi një shkapërderi të lobit shqiptar, pra në qoftë gjitha në grupeve që problemin lobit shqiptare dhe forcimin e lobit të gjithëzakonshëm Serb, si në mos marrë një prezidenti Trump. Andaj, ato që do të punojnë qeveri shqiptare, është forcimi i ashtu si funksionon qeveria amerikane, i lobimeve në administratën amerikane ku përpilojnë ligjet, para se të përfundojnë në departamentet e qeverisë amerikane. Do t'i fati, pas në nënshkrimit të marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë në Washington dhe pas zgjedhjeve presidenciale të amerikane pas 3 nëntorit, a mund të pritet një intensifikim i dinamizmit sa i përket dialogut Kosovë-Serbi dhe me rezultate konkrete? Shiko, këtu kemi një dalim. Administrata amerikane, këtu shënon një dinamizë më të madhë në të proces të normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, i po investimet në politikat e Ballkanit, kryesisht në ato shqiptare ose të Kosovës, në varësisht se kush ka qenë, me thënë, në pushtet në Sheba, ata kanë rrjedh në një vij normale. Për shembull, ne nuk mund të bëjmë dalim se kush bëri më shumë ose më pak, republikanët ose demokratët. Për shembull, nëse shikojmë në Zanafil, me thënë, ishte presidenti Bush senior, i cili me 25 vjetor 92, i dërgoj letër të prerë në atë ko Milošević, ku i tha se Kosovë është vje e kuqe, nësa e shkilet, ne do të intervenojmë dhe me thonë në shdo form të mundshme. Pra, kjo ishte një, si them, një mbështetje shumë e fuqishme në atë kohë që u dha, dhe me thonë, politikave shqiptare në Kosovë. Por, në anën tjetër, ne kemi demokratat e cilët ishin vendimtar, por jo vetëm në Amerikë, shumëll ne edhim përshkimin që e bën Wesley Clark në librin e ti, Waging Modern War, së bashku edhe, dhe me thonë, Bill Clinton, së bashku me Bill Clinton dhe Tony Blair, ku faktikisht kjo ka qenë një treshe, ose dyshe, fuqishme, të cilët morën vendim, si them, të prerë, për të sulmuar në atë kohë Serbinë. Dhe me ose pa dashi u bashkuan, dhe me thonë, të tjerët, që i atribuohet, dhe me thonë, krahut demokrat. Por përsëri pavarësia e Kosovës u shpall në 2008-ën, pra me republikanët. Dhe me thonë një farforme, ne kemi një loj, si them, kontinuiteti, si them, profitabil nga politikat amerikanët. Tani, mos keshkuptohemi, jo vetëm për ne, shqiptarët.
Do të thënë, interesi amerikan është që këtë pjesë, këtë zonë, do të thënë ta mbaj, po, për shembull e kemi Bullgarinë që vetëm ka kaluar në atë në politikat amerikane, kemi Hungarinë dhe gjithë ish bllokun, domethënë komunist të Ballkanit, por shi edhe Greqinë që është më herët në atë vi, dhe tani domethënë ngel që të definohet qartë çështja e Kosovës. Do të jetë domethënë një lloj normalizimi i raporteve politike dhe të intensifikohet aspekti ekonomik, ose do të shkohet në ekstrem, dhe me thëmë për të mbilur këtë me një njojë reciproke, si që dhe me thëmë pretendohet edhe nga kreu dhe me thëmë Kosovar, por mendoj se kjo nuk është sa çështje urgjente sa të politikës amerikane, por këtu ka një dalim, ka një problem tjetër. Dhe me thëmë, Zoti Trump avansoj vetë në mënyrë pra unilaterale me këta politika kundrejt Balkanit, duke, dhe me thonë, mos u sinkronizuar me bashkimin evropian. Dhe kjo si duket kifërkim, apo shpërtheu, ma atë që e pam në Kosovë me ngritjen e padive ndaj presidentit dhe 28 apo 30 sa u akuzuan për krimin lufte, pikrish në atë momente ku nuk pritej. Dhe me thonë, kjo u dha një mesash nga fuqit evropiane, në thoi zapo, ose nga një NATO e Evropës, nga një NATO e Gjermanisë, që nuk është e njëtë me atë NATO-n që ne pretendojmë, se është unike, apo, që u dheheq kresi shëva, dhe kjo mendoj se ishte pak shqesuese për ne. Dhe askush, tani, nuk mund të parashikoj se si mund të përfundoj kjo, dhe jetë në favorin tonë, ose në disavorin tonë, pasi që ne gabojmë kur nëshmojmë fuqin e bashkimit evropian, me që nehemi pjesë e saj dhe nehemi brenda saj. Dhe me ose padashje, ne kemi atë orientim, Euro-Atlantik, pra pjesë e NATO-s, që jemi bërë, ne Shqipëria, Kosova duhet shkojnë në atë rrugë edhe procesi i antarësimit në bashkim evropian që pretendojmë edhe ne ose gjashi i Ballkanit perëndimor. Po mendoj se gjithsesi edhe pas 3 nëntorit do të ketë një dinamik të bisedimeve dhe ku me siguri se nuk do të jetë anash edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe siç tha profesori edhe bashkimi evropian. Nëse jemi edhe diku në përfundim të emisionit, unë kisha dashur edhe shumë pak të flasim edhe për raportet Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, se në fakt fërkimi, mos marveshjet apo acarimet e raporteve mes Washingtonit dhe Bruxellit, gjithsesi se në një farë mënyrë reflektohen edhe në pjesë të tjera, këtu më konkretisht kam për Ballkanin perëndimor. Ardhja e Trumpit u sinjalizua, u manifestua me një acarim të hapë me bashkimin evropian. Kemi dhe sondajet e fundit të pritjeve të liderëve më të mëdhej të bashkimit evropian, të vendere të bashkimit evropian, që anojnë nga një fitore e demokratëve me qëllim se të ndryshimit të politikës. Po pa marë parasysh tifozlëkët e liderëve apo shteteve konkrete, qka mund të pritet pas 3 nëntorit me një administratëri amerikane në raportet Shëba dhe e? Mendoj që fitimi i presidentit Trump edhe rritja e forcave të djatha në Evropë e ka shkaktuar këtë acarim brenda bashkimit evropian, me qenë se nuk është që vetëm ka acarim Shëba dhe e, por ka edhe brenda bashkimit evropian, me qenë se forcat e djatha, partit e djatha janë në rritje, dhe kjo që në kundërshtim të plan programeve të tyre. Mendoj që që shkon trendi tash, në qofë se vetëm se nuk ka ndonjë trend të ri, do të vazhdoj rritja e forcave të djatha, ashtu si që e shofun. Biselimi, a mund të ketë ndonjë ndryshim në raportet në marrëdhënie, se nuk janë edhe ashtë të larta dhe raportet tonet, takimet që ishin shumë me pompozitet në media, të takimit Trump-Macron, Trump-Merkel disa herë, ku haptas u thane edhe ato mos pajtimet edhe për shumë çështje që kanë të bëjnë në politikën e përbashkët globale? Nëse do të kemi rizgjedhje, pra nuk mund të, pa disi, nuk do të shohim në një ndryshim të madhë në politikën amerikane për bazë raporteve transatlantike, pra është bashkimin evropian. Nëse do të jetë Biden presidenti i arshëm, Amerikan, do të kemi pra levizën në institucionet multilaterale për të politikës amerikane të bashkëpunimit dhe pajtimit në qështë të nësërit janë bërënësi për i diskretuar dhe për të pajtuar. Ajo që është
specifikon që prezidenti Trump, pra ato 4 vitet e qeverisë së tij, ishte një prezident i veçantë dhe unik në politikën amerikane dhe qoftë edhe si republikan, krahasuar me Abraham Lincoln dhe gjithë prezidentët që republikan në politikën në formulimet e politikës së jashtme amerikane. I takon një tipit makentarianist dhe shumë gjëra nga prizmi i biznesit, pra në shumë çështje në diplomacinë ndërkombëtare, në politikën jashtme amerikane, në bashkëpunimin pra linjën transatlantike, qoftë edhe me Shtetet e Tjera, nuk shkon në atë formë. Pra, andaj tërheqja amerikane klasike në hemisferën veriore, pra kishte pasuar gjatë prezidentit Trump. Me disa intervenime klasikisht e marrëveshje të Kosovës dhe Koreja e Veriut. Por në përgjithësi, në rast se ky bosht do të dëmtohet pra në mes SBA-ve dhe Bashkimit Evropian, sigurisht që ishte në pasojë për vetë Europën dhe Peshët e Bashkuara të Amerikës për ekonominë amerikane. Profesor, sa acarimi apo sa harmonizimi i qëndrimeve të Washingtonit dhe më Bruxellin reflektuan pozitivisht apo negativisht në pjesë të treta të botës? Më konkretisht e kam fjallën për rajonin e Balkanit Perëndimor. Sigurisht që ajo më tepër neve na bëndëm në këtë, dhe me thënë, në mjedis, ku ne jemi, dhe me thënë, shpresa jonë është në të dy kahe, pra edhe NATO Amerikane edhe NATO Evropiane, por për fat, dhe me thonë, presidenti Trump, ai jo njëherë, më shumë se njëherë, dhe me thonë, ka shpre ambicje për të tërhequr nga këto organizmat ndërkëmtar, për fat e keq, ne dim që e ullje dhe bugjetin e SBA-s ndaj OKB-s, pastaj në takimet private, në atë që po, dhe me thonë, lanson informacione, ka shprehur, dhe me thonë, bindjen se SBA do të tërhiqet, dhe me thonë, nga NATO, që është shumë e rrezikshme, pra këtu mund të krijojë një kaos në aspekt, dhe me thonë, thuje sigurisht të nivelit, dhe me thonë, botëror, ndërsa Balkani kryesisht aj kësnim e mban gjallë, pas të në raport me Evropën, mendoj se në 2016-ën ishte vendimtare fitorje Trumpit në SBA, dhe Theresa May, ish kryeministja angleze, që ishte një konservatore ekstreme, raporti i afërt i tyre dhe një nxitje që ju dha në atë kohë britanezëve që të shkëputën dhe referendumi dihet që kaloi me 51.2% gati dhe u kishte zëra shumë që është manipuluare, është ka qenë një fushat të jetë, më thonë, ndryshe nga e që është dashtë të jetë, nuk është servuar mirë para votuesve britanezë, u kërkua, dhe më thonë, votimi dytë me vite, nuk u lejua që edhe njëherë të votojnë në referendum e kështu me radhë, pra është pikrisht në këtë periudhë dhe doli Trump për marrëveshje speciale mes Britanisë dhe SBA-s. Pastaj doli Theresa May për marrëveshje speciale me Kinën, marrëveshje speciale me Turqinë dhe shumë vende. Do të thonë një farforme këtu u ngushtua ajo, si them, hapësira politike dhe ekonomike evropiane që mendoj se është e dëmshme. Dhe për 4 vjet ne e pam atë që e tha në fillim kolegja dhe zoti Selim se dhe me thonë, duke e shty për këtë, dhe me thonë, në anën tjetër i dha një impuls të fuqishëm Kinës. Dhe tani, në vend të një kooperim më të ngushtë me Bashkimin Evropian, që të mbijetoj edhe më tej ekonomikisht dhe politikisht në sferën ndërkombëtare, ai i zbuti raportet paksa me Rusinë, mi po në anën tjetër u ashpërsua atë shumë me Kinën, sa që tani nuk e ka Evropën një alat të fuqishëm si që kishtë dikur, dhe me thonë, SBA. Dhe pas zgjedhjeve, pavarësisht cili kandidat do fitoj, pra nuk ka dy rrugë, ka vetëm një. Ose të kooperoj me Evropën ashtu siç ka qenë më herët, ose thjesht të jepet avantazhe më tepër, domethënë lindjes në aspektin ekonomik, si rrjedhoi edhe politik, pastaj edhe ushtarak, ku e dim se Kina viteve të fundit pra nda një pjesë të mirë nga buxheti edhe për çështje ushtarake, saqë e dim edhe krimin e yshjeve artificial që i bën atje, që SBA e konteston për ditë, mirëpo realisht është e pa mundur që ajë në teren të ndaloj. Dhe kjo është, dhe me thonë, shumë që është problematike në pjesët e Azisë e Largët. Dhe krejt në fund, zotri Selim, do të kështë dashtë, më thoni se prafërsisht kur do të dijen rezultatet e para preliminare pas votimit të 3 nëntorit, gjithnjë duke e patur parasysh një sistem paksa të veçantë edhe të votimit edhe të numërimit të votave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe votimi së vjetëm ka qenë për shkak të pandemisë dhe mund të zgjat, ose mendoj që do të kemi një rezultat mbrenda 4 pra mbrenda ditës, pra në fund të përfundimit të
të procesit të zgjedhor. Ajo që duhet të parë është në rase Trump, pra në rase do të thonë, atë të pranojnë rezultatin apo jo, sepse para ditra javë, është ta që nuk të pranojnë një rezultat, mi po, kjo dhe tishe diçka e jashtëzakonshme në demokracinë amerikane, në qëfë se nuk të pranojnë një rezultat. Pra, si stashë, votimi në për në ambasada, për facit diplomatike, në instalimit të shtarake, në gjitha kampe qera, ka filluar kysh herët. Pra, dhe është tradit në sistemi amerikanë, të atyre filluar votimi ma herë, pas si të mos, gjatë se kohët pandemis, ka filluar komën farë. Dhe kështu në erdhëm deri në fund të debatit të sonte në argument, ku debatuam me mysafirët për zgjedhjet presidenciale amerikane, më konkretisht për dy kandidatët të cilët janë në garë për postin nr. 1 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për kandidatin republikan Donald Trump dhe për sfiduesin e tij demokratin Joe Biden. Zonja Imrane, ju faleminderit për pjesëmarrjen e sontme në argument. Faleminderit. Gjithashtu profesor Fativi, ju faleminderit. Gjithashtu kolegë dhe analistë, zotë Selim, ju faleminderit për pjesëmarrjen në argument. Shkues të nderuar, ju faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.